Ndërkohë që flasim për virozat apo për sëmundjet natyrshëm që mendja na shkon direkt tek mjekët apo punonjësit e spitaleve që janë personat me të cilët përballemi sa herë që kemi nevojë shëndetësore, por gjithë e dimë se çfarë krize po përjetohet pikërisht në sistemin shëndetësor dhe mungesën e mjekëve, një problem ky që nuk lidhet tërësisht me vendin tonë. Janë edhe vetë vendet e Europës të cilët po na thithin shumicën e fuqisë punëtore dhe sidomos në mjekësi. Dhe pikërisht të nisur prej kësaj krize, do të ishte një vendim apo ligji qeverisë, e cila i detyron studentët e mjekësisë që të punojnë për 5 vite në Shqipëri pas përfundimit studimeve. Në rast të kundër, pra nëse nuk e pranojnë këtë kontratë, atëherë do të duhet të paguajnë tarifën e shtrenjtë të studimeve. Një ligj që në fakt u komentua dhe u kundërshtua shumë, sidomos nga vetë studentët e mjekësisë. Dhe tani që flasim, konkurset e pranimit të mjekësi kanë mbaruar dhe për të kuptuar se çfarë efekte shpati, do të bisedojmë me mjekun e një orë dhe zëvendës dekanin e Fakultetit të Mjekësisë, zotin Ilir Ali Mehmeti. Zoti Ali Mehmeti, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Atëherë, profesor, tashmë janë mbyllur aplikimet në universitete, sipas të dhënave rezultoi se mjekësia ka ulje të aplikimeve krahasuar me një vit më parë. A ishte e pritshme kjo gjë? Ka një ulje dhe ka një ulje shumë të ndjeshme, pra është 40% ulja në e kërkesës aplikimeve në mjekësi, që është një diçka që neve nuk e kemi parë prej shumë vitesh, që të kemi ne rënien mjekësi është gjithmonë dega më e kërkuar. Kjo ka ndodhur pritej patjetër, sepse ajo nisëm që e tham që muajin e kaluar në shumë debate e kemi bërë shumë qartë që doja shohim shumë shpejt efektet negative, sepse ato efekte fatkeqësisht zgjasin sa herë fut duart në sistemin e shëndetësisë, efektet janë afatgjata, por kjo duke qartë që në fillim. Pra do kishim më pak aplikime dhe 40% është një numër shumë i lartë i rënjes, dhe në momentin e dytë keni për të parë, sa po të marrin regjistrime, do shihni që niveli i personave të pranuar si vjet do jetë dhe më i ulët në krahasim me vjet. Pra përveç rënjes do të shoqërohet kjo dhe me ulje niveli që do të thotë po ulim nivelin e mjekëve të ardhshëm, që do të thotë do kemi një shërbim mjekësor në të ardhmen më të ulët për shkak të këtij vendimi të pa konsultuar me grupet e interesit, pa konsultuar me personat e informuar mbi këtë proces e me radhë, të bërë në mënyrë të përshpejtuar kur s'kishte asnjë lloj arsyetimi. Kujtoj që prej vitesh thonim kemi vakanca mjekësi, kemi mungesa mjekësh. Kjo është kundërshtuar fort nga qeveria, është thonë jo, nuk është e vërtetë, nuk ndodh kjo, e kemi thënë para 6 muajsh, e kemi thënë para një viti, para 2 vjetësh, para 3 vjetësh dhe është kundërshtuar gjithmonë. Nga njëra anë, gjë e mirë, sepse do të thotë paktën i erdhën mend në kokë dhe e kuptojnë që kanë keq menaxhuar burimet njerëzore në mjekësi dhe tani duan të bëjnë diçka, nga krau tjetër, zgjedhin pikërisht ato që do ketë efektin bumerang, efektin e kundërt. Do të kemi një problematik të shtuar ke mjekët e ardhshëm, që fillon që në vit parë dhe kjo është me nisën direkt qeverisë fatkeqësisht, pse? Sepse nuk pyeti, nuk denjoi të pyeste personat që merren në mënyrë të vazhdueshme me këtë punë. Dhe do i kishim dhënë zgjidhje shumë të thjeshta, zgjidhje shumë të shpejta, sepse jemi dakord që popullata ka nevojë për trajtim, po ka nevojë që sot. Nuk është se do të pres 10 vjet, mos harro, kujtojmë që këta mjek që futen sot mbarojnë 2030-ën. Mjekësinë e përgjithshme, duhet ja 4 vjet specializim, shkon 2034 pa asnjë lloj problemi. Çfarë do bëj popullata? Do rri do pres? Pra, zgjidhjet ishin më afatshkurtra dhe më të realizueshme nëse do ishin marr bashkërisht se problemi është i përbashkët. Nëse merret me limitime, me kufizime, me dhunime të drejtës mendimit dhe këta njerëzit që mendojnë absolutisht në mënyrën më të lartë, jemi duke folur për studentët më të mirë të maturave të Shqipërisë, do të vi një efekt bumerang që fatkeqësisht do të vi tek gjithë ne. Pra, profesor, ju mendoni se ishte vendimi i qeverisë që solli stepjen e të rinjve për të zgjedhur mjekësinë dhe jo për shembull dëshira e të rinjve për studiuar jashtë shtetit? Absolutisht, absolutisht po. Kjo rënje 40%, patjetër ne kemi çdo vit studentë që i ikin jashtë, ju e dini, edhe në 2022 ishin 10.018 vjeçar zgjodhën të studionin jashtë, kjo është shumë e qartë, do të thotë që oferta që u jepet atyre brenda Shqipërisë është më e vakët, por fatkeqësisht duhet ta themi, duhet ta pranojmë të vërtetën, të rinjve u ka humbur shpresa për këtë vend, që do të thotë fillojnë e largojnë që 18 vjeç. Tani edhe atyre që vazhdojnë e kanë këtë shpresë, që vazhdojnë duan të, tani i shtym akoma dhe më shumë
për t'ikur jashtë. Dhe t'jeni të bindur që një numër i konsiderueshëm studentësh që do donin të fillonin mjekësinë në Tiranë si vjet janë të larguar, por kjo zgjidhet vetëm përmes ndonjë anketimi ndaj maturantëve ndaj atyre që kanë aplikuar për jashtë. Këtë mund ta bëjnë ndoshta rrjeti akademik shqiptar ose ndonjë institucion tjetër. Ne kemi të pamundur, sepse patjetër neve do kemi ata që kanë aplikuar, jo ata që kishin ndërmend të aplikonin e që nuk aplikuan më. Kjo do ishte e pamundur për të gjetur nga krahu jon. Por qartësisht, kjo rënje e madhe është direkt efekt i këtij kësaj thike bashkëpine që u bë studentëve në momentin e fundit dhe një element tjetër i rëndësishëm, unë ja thash do shohim shumë shpejt shtator tetor, do kemi mundësi ta diskutojmë se si do jetë një nivel edhe me ulët për sa i përket notave dhe performancës së tyre gjatë gjimnazit. Fatkeqësisht, kjo është diçka që u bë, u kry dhe tani do kemi një efekt negativ që do ta vujmë milionat e shqiptarëve gjithë të kurrisë për zgjedhje të një grushti njerëz pa konsultuar. Dakor. Vendimi i qeverisë, le ta diskutojmë, ju thatë, pra vendimi i qeverisë për studime mjekësi detyrimisht pas studimeve ku edhe duhet të punoje 5 vjet, duhet punosh 5 vjet në Shqipëri, ju thatë duheshin konsultuar. Kishte zgjidhje të shpejta dhe afat shkurte, por sipas mendimit tuaj, profesor, cila do të ishte zgjidhja? Po dëgjoj, kemi disa histori suksesi. Ju kujtoj që një nisëm me këtij tipi neve kemi shkuar ta hulumtojmë, kemi arritur të gjejmë vetëm ndonjë vend në Afrikë. Nuk kemi gjetur asnjë vend drejt atyre vendeve europiane perëndimore ku i kemi syt, kemi gjetur vetëm këto vende këtu që kanë që krijojnë burgje në thonjza për njerëzit e tyre, për kuadrat e tyre. Nisma suksesi kemi parë në Rumani, e cila mbështeti mjekët, i mbështeti me paga deri në nivelin që ata bllokuan largimin masiv, sepse askush nuk do të hiqi nga vendi vet, askush nuk ka dëshirë për të ikur, po të pyesin studentët nuk hyn me ato mend. Problemi është që nuk janë të mbështetur mbrapa, pra qoftë ekonomikisht, qoftë në avancim karrierë, qoftë nga pikpamja sociale me atë vendin në shoqëri të merituar se meritojnë sepse punojnë për jetën. Nuk ka një satisfaksion më të madh se sa të punosh për njerëzit e tu, për familjen tënde, komunitetin tënd. Largohen sepse nuk u krijon kushtet këtu për të qëndruar. Përndysh do të qëndroni. Rumania ju a krijoi dhe mjekët rumun u ndalën së hikuri. Patjetër, në mënyrë sporadike gjithmonë do ketë lëvizje popullate. Por ajo hikja masive u ndal. Mund t'u jap dhe një shembull suksesi brenda Shqipërisë, sepse duket sikur këto vinë gjithmonë nga jashtë, shërbimi kombëtar i urgjencës. Nga aty po të shifti mjekët nuk kanë dëshirë të ikin. Rrinjës që pse, pikrisht sepse janë të mbështetur në këto kolona që unë sapo ju thash. Pra, ishte krejtësisht e mundur ta bënim këtë, ishte krejtësisht e mundur të bëhemi pal me mjekët apo me studentët në këtë rast. Ndërkohë u vendos dhe u zgjodh rruga e përballjes me të luftës, le të themi, ajo që se na ka ikë nga fjalët, nuk do doja ti kthesh asaj që quhet luftë e klasave. Pra, hajde ti bim si kategori. Sepse faji është i tyre që ikë. Faji është i oni që si mbajmë dot këta të ri. Faji është i oni që Gjermania arrin dhe thotë, ky është një produkt mjaftueshëm cilësor, që unë e mbështes, unë e punësoj, unë e paguaj, unë i gjej mundësitë që të avancojnë karrierë, dhe ata i shkojnë. Pse se bëjmë dot ne? Janë gjitha norma ku qeveria ka dështuar, dhe në vend që të pranoj problematikën, sepse mund zgjidhet problematika vetëm nëse ajo pranohet, për ndryshe nëse kundërshtohet, s'ka si zgjidhet ndonjëherë. Shkon dhe kryon një problem akoma dhe më të mëdha, kryon problemet e detyrimeve. Që ju a garantoj unë, një student që një studimet sot në shtator të 2023-shit, po t'i bëni llogaritë 6 vite akademike, mbaroi në korrik të vitit 2030. Ka ndruar minimalisht dy qeveria, kuptoni çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ai ligji, ai që pompuar, dëmin e ka bërë, por efektin, kush e di ku e ka. Nuk kemi shteti që ta pranojmë, ta pyesi vetën çdo shqiptar. A jemi në një shtet aq ligj zbatus? Bëja një pyetje vetë vetës. Pra ne kemi një shprehje, thotë ku ka ligje gjen shtigje. Nuk bëhet kjo në këtë lloj mënyre, kjo do ketë efekte negative që do t'i shohim dora dorë dhe fatkeqësisht do mftoni dhe do flasim për këto, do doja të mos flisim kurrë për këto elemente. Përmes mbështetjes do arrim shumë më shumë se sa përmes kundërshtimit dhe përplasjes me kuadrot çfarë do lloj profesioni. Fatkeqësisht duket se efektet nuk janë për mjekët, duket se është parimi i shkon në linjë me atë VKM numër 741 të miratuar më 23 nëntor 2022 që shkon drejt privatizimit të universiteteve publike.
Kam frikë se këtu qëndron gjithë diskutimi, se shumë e qartë që kjo nuk bëhet për shëndetin e popullatës, për ndryshe do ishin bërë rritjet e pagave të kënaqshme të atilla që direkt në gusht dhe në shtator mjekët fillonin të qëndronin vetë. Pra, jo të fillojmë neve të mendojmë që ndoshta në 2034-ën mund të kemi ndonjë efekt. A pret një smur edhe 10 vjet tjerë? A i ka nevojë për ndihmën sot? Hajde punojmë për zgjidhje serioze dhe të qëndrueshme që sot. Mos ndërtojmë kështjella në ajër. Megjithatë, profesor, a ka një detyrim këta student ndaj shtetit që i arsimon? Jo, kjo është gjithë retorika që është mbështetur mbrapa, pra që do të thotë paguajnë disa taksa e tjera e tjera, gjithë paguajnë taksa, gjithë ne paguajnë taksa për shërbime që shpeshherë dhe nuk i marrim. Kjo ndodh për çfarë do lloj universiteti publik, se kuptoni se si kjo do hapet si një vaj, pra ka nisur nga këtu, po kam frikë që do vazhdojë dhe më tej, sepse është shumë e lehtë thush, ok, mjekët kanë një detyrim, kemi nevojë, po pastaj nesër do thonë, po mirë, mjeku pa infermier puno dot. Pra, hajde ta shtrim këtë dhe ke infermierët. Po mirë, po pa imazheris, teknik imazheria punon dot? Jo, hajde ta shtrim dhe këtë këta. Po mamita duen, se nënat do vazhdojnë do lindin. Pa tjetër që duen, hajde ta shtrim dhe tek mamit. Hajde ta shtrim dhe tek laborantët. Dikur do thojnë, po mirë, edhe ekonomistët në universitete publike paguhen me taksa tona. Dhe mund të duen. Pra, kjo hap një precedent të rrezikshëm, që kundërshton ato parimet që neve po shkojmë drejt parimit që duam të shkojmë drejt Evropës Bashkuar, që duhet të shkojmë drejt lëvizjes lirë punëtorëve, që duam të shkojmë drejt tregut lirë, që parimi është ai i bërjes interesante të vendit punës dhe mbështetjes punëmarrësit. Qofse e bën me detyrim, po ja e marrim hipotetikisht që një mjek u majt me detyrim dhe u çuan një zonë kudo qeveria, një mjek i përgjithshëm 24 vjeç. Çfarë cilësie ka ai në dhënien e shërbimit në një zonë ku s'ka mjek tjerë. Ne cilësinë garantojmë përmes prezencës së disa brezave në një zonë caktuar, pra me të vërtetë është 24 vjeçar, por është dhe një 40 vjeçar, por është dhe një 60 vjeçar dhe limitohet kështu gabimi, mjeku rimson, mjeku vjetër e ndihmon dhe kështu jepet shërbimi cilësor. Po të çosh një mjek kretëri 24 vjeçar në një zonë ku s'ka mjek, çfarë cilësia? Kush është niveli? Pra, nuk është një zgjidhje kjo që të jep në fund fare atë shërbimin që kërkon. Dhe mbas 3 viteve, 2 viteve, 5 viteve, s'ka rëndësi sa vite. Ditën e parë që do të jepet mundësia për të ikur, neve këto do të na largojnë të gjithë. Nuk do të na largojnë 1%, do të na largojnë të gjithë. Se po ta mbash me zor, t'jeni të bindur, do krijoni vetëm fërkim, do krijoni vetëm përplasje. Dhe kjo përplasje do gjenerohet në njerëz që largohen nga sistemi shëndetësor shtetëror, o jashtë shtetit, o drejt privatit. Dhe të keni garantim në të dy rastet, çmimin e paguën popullata përmes rënies së shëndetit dhe rritjes së çmimeve në shërbimin shëndetësor. Nuk është kjo, po ta shihni është këto që po ju jap janë teza krejtësisht të logjikshme, gjithsesi kush ka ne mund të përdorë logjikën e shëndosh dhe ta kuptoj shumë qartë se ku është realiteti. Pyetja e madhe është pse për një problem kaq të rëndësishëm që ndodhet këtu prej mbi 10 vitesh, është vendosur të mos konsultohet dhe të punohet me njëherë në mënyrë të përshpejtuar brenda pak vitesh dhe javësh. Kush është arsyetimi këtu? Kjo zgjidhja pastaj ofrohet në 2034. Nuk është një zgjidhje përshpejtuar. Të gjitha këto nuk bëjnë një sens. Pra kushdo që merr një letër, një laps, po donte ta zgjidhte, ka metoda të qëndrueshme për ta zgjidhur, sot për të filluar zgjidhjen që sot. Nga ana tjetër, mendoni se bojkoti i parlamentuar i studentëve në sistem mund të ndryshojë diçka? Unë kuptoj që nga ana studentëve bojkoti është një opsion që ata shohin, unë nuk do ta këshilloja, e kam thënë edhe në media të tjera, nuk do ta këshilloja sepse fundi fundit është në kurrisë të tyre. Pra është në kurrisë të formimit të tyre, cilësisë të tyre dhe në fund fare sërisht do kemi në kurrisë së shëndetësisë popullatës, fund fare ditës. Fatkeqësisht jam i bindur që bojkotin qeveria nuk shqetësohet fare. Pra nuk është shqetësohet fare nëse studentët nuk shkojnë mësim, nuk është një produkt i cili u intereson. Pra nuk është një greve, një shërbimi, le të themi të rëndësishëm që do ta bënte të mendonte dy herë mbi çfarë do bë, por ka forma tjera me më pak dëm mbi studentët se sa bojkoti. Jo, unë nuk do të këshilloja bojkotin, megjithatë fundi fundit ata janë njerëz lirë dhe nëse do duan të shkojnë
në drejtim, pa tjetër, do t'i marim vetë vendimet. Por, mendoj unë që në çdo familie janë krye familjarët parët ata që mendojmë, dhe duhet mendojmë dhe për të rinjtë e tyre, dhe këtë, kjo duhet ndodhë të këtu, sepse një familie është dështuar në qëse së mendojmë për të rinjtë e vetë. Është dështuar në qëse së mendojmë për të ardhmen e shoqërisë. Është dështuar për qëse së mendojmë për vitet më tej. Këtu duket sikur mendohet vetëm t'i vendosim një arrë këtyre mujve, këti viti dhe nuk prish asnjë punë. Le të ikin tri, le të mërzisin, le të largohen. 10.018 vjeçar ikën 2022-shin për studime. Nuk ikën për hall, ikën për studime. Ikën se jashtë vrasë shpresa. Ju garantojmë këtë vit do kemi një rritje edhe më të madhe. Një familje që punon për shpresën e të rive nuk ja vlen të quhet familje, është një familje e dështuar. Kjo po i ndodh klasës politike shqiptare, kjo po i ndodh qeverisë shqiptare. S'po mendon për të rinë. S'po mendon për të ardhmen. Qartë. Profesor, edhe një pyetje fundit me që ju kemi në bisedë në A2CNN, këto ditë ka qarkulluar në media se një tjetër virus akoma më i fuqishëm do të godasë njerëzimin. Në fakt ka qenë Kina që ka dhënë alarmin pasi 35 persona janë smur me virusin langja të identifikuar rishtas, një virus kreti i ri që ka infektuar 10 njerëz. Për sa kohë të ketë jetë, do të kemi në mënyrë të vazhdueshme situata ku ne do jemi në kontakt me viruse apo me baktere, qofshin riemergjente, pra të njohur, po që kanë rënë poshtë si problematik, për shembull një prej këtyre është fruthi, qofse mbani mend fruthi ka qenë diçka e zhdukur, dhe u rikthye sepse nuk vaksinohen më njerëzit dhe do kemi sërish problematika me fruthin. Këto janë riemergjente, ose emergjente, që do të thotë krejtësisht të reja, sepse neve jemi goxha si njerëzim, jemi shumë invaziv në ambient, shkojmë dhe ngacmojmë zona që s'duhet ngacmojmë, shkojmë dhe dëmtojmë aty ku s'duhet, shkojmë dhe ngrojmë krejt globin, deforestojmë, hymë kontakt me specie të reja, dëmtojmë zinxhirin ushqimor, pra bëjmë gjithçka që mund t'i bënte një organizëm vdekjeprurës një organizmi më të madh. Këtë e bëjmë ne, ja bëjmë globit. E pa tjetër, nga krau tjetër, do kemi një kundrapërgjigje, le të themi, ndodh gjithmonë kështu. Ky është një virus i ri, është kryesisht në Shandong dhe Henan, mos gabojmë, në Kinën lindore. Numri është krejt i vogël, thuhet që është kanë histori ekspozimin ndaj kafshëve, por nuk është gjë e re, sepse janë raportuar raste që në 2018, pra nuk është një element që çfarë është diçka e re. Unë kuptoj që mbas një pandemie çdo gjë bën një sens shumë të madh, por nëse që nga 2018 sot ne flasim për 35 vjet, numri është krejt i vogël. Gjithsesi, kjo s'do të thotë që nuk duhen parë me kujdes, po duhen parë me kujdes nga laboratorët përkatës, nga studiuesit përkatës përpara se të ngrihet një problematik në nivel njerëzish, në nivel popullate. Pse ju a them këtë? Sepse është një panik i vazhdueshëm, sidomos tash mbas pandemisë. Besoj që në Durrës njerëzve u lëkunden akoma toka mbas tërmetit 2019. E jeta gjë ndodh sa herë përmendet fjala virus pas një pandemie. Kështu që lajme të tilla kur janë numra të vegjël, patjetër duhet t'i shohin shkencëtarët e fushës, por akoma nuk kemi një situatë në mënyrë absolute për të diskutuar në shkallë globale. Profesor, si gjithmonë ishte kënaqësi biseda me ju në A2CNN. Faleminderit juve. Mirëmëngjes.